me islamin. E përmëndët edhe ju vetë konfliktin e gjatë në Siri, i cili soli pasoja dhe në Shqipëri, duke njësur nga qindra shqiptarë që shkuan atje dhe u bën pjesë e konfliktit. Ende sot gjykatat shqiptare japin dënime për shqiptarë të radikalizuar atje. Me çfarë pasoja është të tjera mund të përballet Shqipëria në rast se konflikti Izrael-Iran shkon në një luftë të hapur? Që ne jemi një vend i vogël, është fati madh që jemi vend antar i NATO-s. Nuk dua dugem patetik, po sa herë jam ul në atë karrige në tryezën e NATO-s si ministër i jashtëm i Shqipërisë, kam falendëruar Zotin, të gjithë ata burra dhe gra shqiptar që kanë kontribuar, që kanë vendosur një tull për antarësimin e Shqipërisë NATO dhe natyrisht aleatët tanë. Kjo nuk do të thotë që ne nuk kemi nevojë për ta përmirësuar dhe për ta fuqizuar konceptin tonë të sigurisë, por është fat që operojmë në një çadër, në një kuadër më të gjerë, që quhet NATO. NATO. Okay. Dhe kjo është edhe arsyeja pse NATO kësaj radhe doli edhe me një qëndrim të përbashkët për sa i përket përshkallëzimit të këtij konflikti. Personalisht nuk besoj se do të kemi një përshkallëzim të këtij konflikti, nuk është në interesin as të Izraelit, as të Iranit, dhe aq më tepër Shtetet Bashkuara të Amerikës i kanë përçuar, mendoj, në mënyrë mjaft precize mesazhet e tyre që nuk do të mbështesnin një përshkallëzim të situatës. E humbura më dhe në një situatë të tillë do të ishte Gaza, bregu perëndimor dhe ato mijëra njerëz të cilët janë duke luftuar me sa të munden që të shpëtojnë nga i tmerr, pra valet të mëdha të refugjatëve. Cilat mund të ishin ndikimet për rajonin tonë? E para mendoj që janë çështjet migratore. Kemi një eksperiencë që nga 2015-a që nga lufta në Siri. E dyta janë elementet e ekstremizmit dhunshëm që ju përmendët ose terrorizmit, edhe raportet e inteligjencës amerikane e theksojnë këtë si një nga elementet kritik me të cilët mund të përballet perëndimi dhe më posaçërisht Shtetet Bashkuara të Amerikës në të ardhmen, si pasojë frustrimit që ka një pjesë e mirë e botës arabe, por jo, sepse po shohim edhe në perëndim që një pjesë e njerëzve që janë të marginalizuar e asociojnë e lidhin veten me Gazën, me Palestinën, me padrejtësinë, dhe kjo është një këmban alarmi përgjithsisht për perëndimin dhe streti. Nuk duhet harrojmë që ne kemi një histori mjaft të trazuar me Iranin, hymë në kategorinë atyre vendeve me numër të pakta në botë që nuk kanë as marrëdhënie diplomatike. E kemi larguar. Kemi mbyllur ambasadën. Kemi bërë deklarimin non grata her pas here të diplomatëve të ndryshëm iranian. Kemi sulme në infrastrukturën tonë kritike. Të cilat institucionet shtetërore shqiptare në bashkëpunim me partneret kanë arritur në përfundimin që nga mbrapa është dora e Iranit. Sikundër ka dhe një prani të disa forcave opozitare të Iranit në Shqipëri dhe ka një tradit, le të themin këtë pik, nga qeveria Berisha tek qeveria Rama. Pra janë disa, le të themi, njolla në radarin e çështjeve të sigurisë Shqipërisë, të cilat kërkojnë një trajtim të kujdesshëm. E në këtë val tensionesh, zoti Bushati, shqetësim për ne si shqiptar mbetet Kosova, që vazhdimisht përballet me kërcënime nga Serbia, e cila duhet ta themi po armatoset për ditë. Së fundmi Serbia ka marrë edhe shumë dron nga Franca. Madje deklarata e Vučić, dhe po e citoj, se për 20 ditë, më 20 prill, do të mund të shohim gjuajtjet e para të dronëve serb, u lexua si një tregim force ndaj Kosovës. Mos është momenti që edhe Kosova të armatoset më mirë? Mendoj që rasti i rajonit tonë dhe sidomos rasti i Kosovës është i ndryshëm për një element qëndësishëm, që është prania e KFOR-it, prania NATO-s, që është një garanci për mbrojtjen e sovranitetit, integritetit territorial të Kosovës në përputhje me mandatin që ka KFOR-i, dhe mbi të gjitha është një siguresë ndaj çdo
tensionimit mundshëm të situatës. Blerja e armatimeve kryesisht nga partner apo nga vende siç është rasti i Francës, si është një vend jo vetëm antar i NATO-s, por edhe një nga vendet që ka hedhur me kohë tezën e krijimit të një unioni apo një bashkimi ushtarak. Pra, jo një alternativë ndaj NATO-s, por një koordinim më të mirë brenda bashkimit evropian. Nuk mendoj se duhet parë me shqetësim. Me shqetësim duhet shihen manovrat e përbashkëta ushtarake që mund bëj dhe që ka bërë Serbia në të shkuarën me Rusinë. Me shqetësim dhe me një vëmendje më të shtuar duhet shihet veprimi dhe aktiviteti i qendrës humanitare në Nish, qendrës humanitare të Rusisë në Nish. Nuk dua të bëja as pak paralele, por goditja që u bë nga ana e Izraelit qendrës që shkaktoi dhe solli dhe konfliktin, shkaktoi dhe që solli dhe goditjen nga ana e Iranit, ku gjendën të vdekur edhe ushtarak, ishte një qendër e cila pavarësisht se kishte një mbulesë si më të përgjithshme dhe si më diplomatike, ishte një qendër përgjithëse për planifikimin ushtarak. Pra, këto janë disa njolla dhe disa le të themi sinjale, të cilët duhet që të jenë më në vëmendje. Por mendoj që NATO ka kohë që e ka kthyer Adriatikun nga një det në liqenë në kuptimin figurativ, me antarësimin e fundit, me antarësimin e Malit Zi, pasi Kroacia dhe Shqipëria u antarësuan që në 2009. Janë më herët. Zoti Bushati,